për deri më tash, nësë nuk e ka bërë në kohën kur e, Kosova u kushëzu pranimin në shqyldën e Evropës me dërgimin e draftit të statutit të asistacionit në, në gjukatën e kushtetuse, tash kur jemi në fazën kur pohym në, në fushatën zjedhore, kur jemi para zjedhive, unë menoj që as kërkesa drejtu zotit kurti për ta bërë një veprim të tjilë, nuk është mjaftë serioze, nuk është mjaftë serioze. Srioze, por me gjatë e erdi më gjimë u brajnë. Po, mirë... Dhe, është të rajësi kërkesë kërësore. Dhe së ta nuk është tonë, do të kërpëm palë. Po, sot sot, sot, sot ishte Implementimin po. urgent të marvejshë, për po. pra ata në se... Mirë, implement, tash, implementim, në varët që ka qëtë implementim urgent. Unë nga, nga, bashk, nga bashkësia ndërkomtarë, nga, nga partnerët ta ndërkomtarë dhe partnerët e përfshirë në, në, në dialog, sigurisht që një kërkes e tilë do të bëhet në vazhdimësi, është kërkes normale, por të pritët që zëti kurdi ja. në këtë fazë të aqojnë gjukatën kushtetuse dhe të heqdor nga uh, gjithë ajo ato beteje që i ka bëha krejtë kohën, duke, uh, duke rëziku edhe duke ndodhe ajo, dhe me thonë që të mos pranohet Kosovën këshilin e Evropës, kur ishte as afer, unë nuk, nuk e shohë si opcion. Duhet të dhe... duar për zedhet në Kosovë, në dërmjetësit, Amerika, Britania, për fatin e kurtit? Jo, sigurisht që ata nuk duhet të, nuk, nuk duhet të brengosën për këta, por zoti kurtit do të brengosët për fatin e ti dhe të partijës ti. Edhe... Për jo Kosovës. Unë mendoj që Po, po edhe të Kosovës, sepse unë me nëjë që do të, do të ishte një, një farë tërmeti politik nëse zdo t'i kurti e qënë uh, draftin e asociacionit në këtë fazë. Dhe me thonë, para zjedhëve, nëse e qënë, unë me nëjë që do t'ishte uh, do të kryoj një farë situate jo ferë për para zjedhive. Sepse zdo t'i kurti uh, do të damtohi, ma mërmen që do të damtohi, prandaj nuk e shohë shumë si opcion. Uh, edhe nuk e shohë si kërkis uh, krejtë reale këtë. Hmm. E ju të thoni tashpërtar se asociacioni drafti do shkuar në gjukat kushtetuos? Nuk ka, ka rrugë tjetër, ë, është një draft shumë i keqë, në fakt. është, është produkti ma i keqë që kanë mujtë me prodhu negociatat që, që janë në në Bruxelles. Hmm. Ë, sigurisht që një pjesë të fajtë për këtë e kanë pas vetë Kosova, sepse nuk është sildë me seriositetin e duhur, nuk e, dhe me thonë, e ka neglizhu rëndësin që e ka pas draftimi i një statuti për asociacionin e komunave. E, ka, këtë ka qenë një falë lufte e simbolikave në cilat e, është rëzon pengë zoti kurte dhe, dhe po vazhdon me me të pengë i, i aty në simbolikave. Dhe me thonë, jam ka qenë kunder asociacionit, po e pranon një diçka më shumë se asociacioni, pas ta i thotë jo nuk e qoj draftin atje, etjera, atjera. Unë mendoj që këtë draft nuk i shdesh me u pranu nësë një variant, por me që i ka kalu të ashtë të gjitha të gjitha këto procedura dhe bashkësia ndërkomtare e nje si një draft të lichëme si cili duhet të shkoj, sepse s'ka dhe draft tjetër duhet të shkoj në Gjukatën Konstitusë atëherë, na duhet me që u në gjukatë kushtetuse të shpresu, fatkesesh të shpresu që gjukatë e kushtetuse ka me qenë ajë filtri që ka me bloku, që shë pat bloku edhe 2015-16. Zunja Radinaj, pra po shojmë një ofanziv të re për të shtyrë për para zbatimin përzësit të marveshës për edhe atë që kërkuat nga Kosova më ngullëm asosjacionin. Në faktu nuk shëndë një element tri, fatkesesh në intensitetin apo dinamikat e zhvillimit të dialogut në Bruxelles, fatkecish shohim një vazhdimësi të një përpjekje e që palët i mbajnë në dialog, pikë së pari për të evituar një konflikt të mundëshëm, si që ndodhe në Bansk, sepse duhet ta themi Banska ishte dështemi dialogut të Bruxelles dhe pikrish për këtë edhe për mbahën këto takime, nuk mendoj që e, është serioze për pjekja atyre për të filluar zbatimin, sepse në pikësfari nuk kemi një dakordim për planin e sekuencimet, se si do tjetë randi kronologjik i zbatimit të pikëve të marveshës bazë dhe të aneksit, palët po kanë qëndrime diametralisht të kunderta, Kosova me vënesin si stënë në L -l -l lirin e lëvizjes, në hapin e urës e ibret dhe në temat të tjera për veriun, gjë që do duaj të abënd këtë këto